ushtori Shtetit Qendror të Kosovës për çështjen e veteranëve, shumë shkurt. Çfarë pritet të mendon? Institucioni e fundi është që shkon shpejt qeveria Kuçi. Shkon nëse nuk shkon zoti Radine. Shkon. Shkon. Si që përshohim, këtu mbranda në zyret e zbashkut, përmbat një takim mbindis kërëtarit e Aliansës për në mëjnë i Kosovës, Zotit Ramosh Radina dhe kërëtarit e zbashkut Ramarja Sharaj, të dy shprang shqetsimi e tyre për këtë fillim viti shkullor, falin edhe për qështën e teksteve shkullore, pas takimit dhe të kënë një deklarat për medin nga anët e dyve, ku ne do të pysim Zotin Radina dhe Zotin Sharaj për shumë qështet e tjera. A keni pasur takim kohë fundit me kryetarin e PDK-s ose të LDK-s, edhe cilët janë komendit e tyre për këtë çështje? Konsultohemi rregullisht, edhe me zotin Krasniqi, me zotin Abdigjiku, edhe kolegu im, teras shefi i grupit parlamentar, Besniku, ka komunikim të rregullt me kryetarët e grupeve parlamentare, si kurse dini ka ndohë shumë zhvillime të rënda në vend, pra ishte keqpërdorimi i rezervave shtetërore, korrupsioni, i nivellit pa pom dhe i tash skandale tjera, jam i bindun që në parlament pra kurti dhe qeveria ti ka shumë llogari me dhonë para parlamentit para Kosovës, po shpresoj pashtu që gjitha këto zhvillime do të kenë një fund, e fundi është që shkon shpi qeveria kurti. Shkon nëse nuk shkon zotë e Radine? Shkon, shkon. Për pora keni posur për plasë të orë shumë me zotin Jashor, a i tash pjo lavdën, i falem dhe shumë, që shumë tash kontaktet me... Me thonë të edhin ato për plasë e kanë dhëndo rezultate, pra, këj ka qenë mjafti zërshëm, e i fështirë, për thomë, kështu, insistus në kërkesat e veta, po, une edhe pse në takime, jështë dojerë kom ujtë me a kry gjitha ato kërkesa, i kem vazhdu dialogun, ajo që po i mungon sot një dialog me sindikatën, ose me këshirin e prindve, ose me gjithë tjerë, edhe po kemë bo kujdes, po që si ku se e dini, këta në fillim edhe s'kanë besu që do të bojmë ligjin për shtazhin e punëtorve të arsimit viteve 90, po e kemë bo, e kemë qunë parlament dhe ja fatmirësisht e kemi sot. Gje, Lëvizja Vendosi ka publikuar një video duke përfshi juve dhe lider tjerë opozitar, cili është mendimi ju për shto video që publikon edhe për ju atakon juve si... Unë përbes si këqyri në jërë, ata kanë pas sukses me propaganden e vetë, po tani faktet, po ja mujnë propaganden. Ata është ma mirë me bone i video me ata që qoj ekstazia në Shqipëri, me këta që po arrestohen për korupcion, me sankcionet që i kemë si vend. Ata përdojnë që nuk janë shantazhushëm edhe qytetarët janë halo me ta. Besën që janë halo me ta qytetarët, ata më ndënë që e prakëm i morë. Qytetarët janë pa fundësisht e besnikësht me ata që e dojnë vendin, që i dojnë njështë e vend që i shërbejnë vendit. Qytetarët nuk janë me ata që ke shpërdorin pushtetin. Si e rashte që po bënë Albini e tjerë, të jëshini aj klubi doshtave, lidhët të shkurta, hajnia që ka shef kryohanin të raskurtin po vazhdanë. E një konë vizet dhe një bytë shkurt, e një konë ushtori Shtetit Qendror të Kosovës për çështjen e veteranëve, shumë shkurt, që apë rritë të mëndohë? Insistusje, tani veteran nuk është se e kanë e këte vetëm për parët që ju mungojnë, po e kanë për dinitetin e tyre, për nderin e tyre, ta kuptani, veterani ka desh me dhonë jetën, është gjanje sot edhe ato që ka, qka do që ka, sa do i varfun që është me dhonë, por e kanë problem me i nëpërkam, me i shkel, me i poshnue, pra ata po luftojnë për një status tyre, drejt, o mësoj që do të realizohet. Përndeshme si të edhje.